Qendë Indacak ja rikthyer në një shqetësim të madh publik në Durrës. Qytetarët Durrësak her pas here kanë kërkuar pastrimin e rrugëve prej tyre, duke i konsideruar si burim rrezikshmërie. Jo vetëm rreziku real nga kafshimi, por dhe ai i përhapjes së sëmundjeve infektive që ata mbartin. Prania e qenve të rrugës në ambientet publike të Durrësit shoqërohet nga reagimet të ndryshme nga qytetarët. Disa i freksohen dhe disa ecin të qetë afër tyre. Por një person u sulmua rënd nga një qen një vit më parë në qytetin e Durrësit. Ngjarja ndodhi në lagje me numër 13 në zonën e plazhit. Qente tacak dhe jo vetëm bëhen shpesh shkak shqetësimi për qytetarët që duhet të përballen me frikën e sulmeve në mënyrë të papritur. Më parë për sulmeve nga qen ka rënë edhe fëmijët. Prezent kudo, ata kanë hapur prej kohësh debatin për eliminimin e tyre në kushtet kur pushteti vendor nuk qen dot një zgjidhje. Shoqëria civile ka protestuar disa herë për elmimin dhe asgjësimin me metodat i jashtëligjshme të përdorura, ndërkohë që shqetësimi mbetet evident. Pamjet e marra nga operatori Adriane Televizion tregojnë se si ata enden të qetë në të gjitha rrugët e qytetit të Durrësit.